Së shpejti disa nga këto pajisje ushtarake nga Kosova do të shkojnë në Ukrainë. Kështu ka bërë të ditur të martën ministri mbrojtjes e Jup Macedonci përmes një postimi në platformën X, ku njoftoi se do të dërgohen 10 kamiona taktik, automjete taktike si dhe autoblinda. E ky akt i shtetit kosovar që po realizohet në kuadër të operacionit Interflex në Britani, po vlerësohet si shumë më vend nga ekspertët e sigurisë kosovare. Mendoj që kjo ndihmë nuk ka vetëm simbolike, po shumë përbajtësore nga se edhe pse Ukraina nuk na ka njohë njëve si shtetë, ne tim kemi t'i kalu ato soaza nga se është një problem madhor i sigurisë, jo vetëm në Evropë, por edhe më gjerë. Mirë po a ka armatim mjaftueshëm vetë shteti më i ri evropian për të ndërmarrë diçka të tillë? Kosova është aktualisht duke marrë pajisje edhe armatim, mirë po në këto momente situata është kritika apo krizë, mu për shkak të furnizimet edhe me mjete tonë blindura, transportuese, po si të mos mungesa në predha. Solidariteti në kësi rast e i bishi thot se është i nevojshëm nisur nga historia përbashkët që si pas ti Kosova e ndanë më Ukrajinën. Aktin e ka mirëpritur edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, John Rode. Por ndryshe po e shohin qytetarët. Do shta me marë qëllimi për Ukrajinë është rasti mirë, po të i marë parasysh që na vetë kim mungjes të armatimit edhe na jim vetë rrezikum, nuk e shohë edhe qash potes të mirë. Deri më tani, Ukraina ka pranuar më së shumti armatim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vlerë plot 46.3 miliard euro.